Historik dhe me vendime konkrete të rëndësishme kanë konsideruar samitin e Bashkimit Evropian të mbajtur në Tiranë, liderët evropian, presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, presidenti i Këshillit të Evropës Charles Michel, si dhe kryeministri Edi Rama në konferencën përmbyllëse për shtyp. Për kryeministrin Rama është hera e parë që Bashkimi Evropian deli jashtë kufive të tij për të mbajtur një samit, duke përcjell mesazhe të qarta të afrimit dhe mbështetjes për vendet e Ballkanit Perëndimor. Se është momenti që të gjithë njerëzve në rajon, po sidomos populli shqiptar, të përçohet mesazhi që Bashkimi Evropian është këtu për ne, është këtu për ju. Sepse është një fakt i mirënjohur se orakulli i Brukselit, barometri i BE-s, e ka theksuar më shumë se sa një herë se shqiptarët janë kombi më pro-BE-s në Europë. Takim është një hap, nuk është fundi i rrugëtimit ton drejt Bashkimit Evropian, por është një gur themeli. Rama renditi vendimet e marra në summit duke veçuar përfshirjen e universiteteve shqiptare në Aleancën e Arsimit të Lartë Evropian, si një mundësi për ndjekjen e studimeve nga të rinjtë shqiptar në çdo universitet evropian që nga Shqipëria. Është për të punuar e për të pasur në Tiran kampusin e kolegjit të Europës në Brysh. Është një universitet me një reputacion mjaft të lartë, tani më nga Bashkimi Evropian për mes Komisionit, mbështetje bugjetore për vitin në vijim, 85 milion euro, por në të njëjtën kohë ka një paket tjetër për projekte. Ndërkaq presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen rikonfirmoi mbështetjen me projekte dhe financime konkrete për Ballkanin Perëndimor, që arrin në vlerën e 1 miliard eurove, ku 500 milion do të përdoren për infrastrukturën dhe energjinë dhe të tjerat për familjet në nevojë. Që të bëhet e pamundura që të bëhen investimet për energjinë e së ardhmes, sepse energjia e së ardhmes natyrisht është energji e rinovueshme, është më pak e kushtueshme, është po ashtu më e mirë, më e gjelbër për planetin dhe prodhohet këtu në vendet tona, pra sjell edhe vende puna, jep edhe vende të reja puna, por krijon gjithashtu edhe pavarësinë. Për presidentin e Këshillit të Evropës Charles Michel, vendimi për të mbajtur samitin e Bashkimit Evropian në Tiranë ishte i duhur, por edhe për të përcjell mesazhe të qarta për qytetarët e vendeve të rajonit dhe udhëheqësit e tyre. Dhe përpara se të vendosen pra Tirana, sigurisht duke si vendi i duhur. Se ishte mbres lëmse pra se si u bë e gjithë kjo gjë dhe që në kaq pak kohë ju organizuat një gjë kaq të madhe, sepse ideja nuk është që ne vetëm të flasim udhëheqësit të vendeve tuaja, por edhe të dërgojmë mesazhin e duhur qytetarëve. Ne jemi tërsisht të bindur që ardhmja jonë është e përbashkët. Von der Leyen dhe Michel pranuan se lufta në Ukrainë ka ndikuar në përshpejtimin e procesit të integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ndërsa kryeministri Rama tha se Bashkimi Evropian ka krijuar mekanizma që ne të jemi më afër saj, edhe pse nuk jemi anëtar. Ajo çfarë ka ndodhur është historike, sepse Bashkimi Evropian ndërkohë po krijon hapësira, e po krijon mekanizma mbështetjeje që po na sjellin ne më pranë. Pa pritur që të jemi antarë. Dhe kohët e fundit kemi qënë të shumë të që e kuptuam se duhet përshpejtuar procesi integrimit të Ballkanit Perëndimor. Dhe është e vërtet që lufta e filluar nga Rusia e përforcoi këtë bindje, se kishte një dimension geopolitik urgjent që duhej marrë parasysh. Ne shikojmë një moment decisiv. Dhe është sikur është hapur perdja. Dhe tashmë shikojmë thelbin e gjërave. Dhe thelbi i bashkimit tonë evropian është që ne jemi një bashkim evropian vlera. Sa i takon çështjes e emigracionit, presidenti i Komisionit Evropian tha se është një problem për të gjithë, ndaj është hartuar nga Bashkimi Evropian një plan menaxhimi për kufirin dhe azilin, që duhet të jetë në përputhje të plotë me çështjen e vizave.